Kundërshtimi i lëvizjes vetëvendosje për marrëveshje në mes të Kosovës dhe Serbisë sot u dëgjua edhe në Ferizaj. Vetëvendosje vendosi që nga Ferizaj t'i jep ultimatum kryeministrit Isa Mustafa o të bëhet kryeministër për një mend o të anulloj kryimin e asociacionit të komunave serbe o populli do të anulloj atë nga kreu i qeverisë. Gjatë një takimi me qytetarët e Ferizajt, sot krerë televizjes vetëvendosje, thanë se për 6 vjet Hashim Thaçi, Isa Mustafa, nuk i dhanë kompetenca Prishtinës për krye qytet, ndërsa brenda një nate i dhanë kompetenca Serbisë që të themeloj bashkësi të komunave serbe në Kosovë. Kreu i vetëvendosjes, Visar Ymeri, thanë se Republika dhe Zajednica nuk shkojnë bashkë, sepse Zajednica është vendosje mbi Republikën, ndërsa me këtë thyet parimi i tërësisë territoriale. Pra Isa Mustafa duhet ta di që i ka tri mundësi. Mundësia e parë është që ajtë bëhet vërtet kryeministri i Kosovës. Me qenë se po ka shef me i thonë kryeministri, keni pa shumë gëzohë për ditu kryeministri Mustafa. Atëherë dhe bëhet vërtet kryeministri i Republikës Kosovës. E qysh bëhet kryeministri i Republikës duke e mbrojt Republikën. E qysh e mbrojt Republikën në këtë rast duke e tërhesë në shkrimin nga marrëveshja për Zajednicën. Nësaj nuk mundet me e bënë gjatë tjetë, nëse nuk e ka kuraj, nuk e ka mundësi, ku ta dijonë, nuk din me e nënshkru atë letër me a dërgu më gërimit ku e tërheqë nënshkrimin, atëherë Isa Mustafa le t'jep tërheqën. Dhe me qenë së është kështë, atëherë naturisht që ne si popull, ne si qytetarë të i vendi, të organizuar për mes protestave, demonstratave, për mes kundërshtimit tonë ndaj Zajednicës, duhet që ta obligoj Isa Mustafa që t'jep tërheqën. Sepse dorëheqja e tij nuk kupton edhe tërheqjet në shkrimin nga marrëveshja e Zajednicës. Ndërsa Glauk Konjufca tha se edhe Republika Serbe funksionon sipas ligjeve të Bosnës, por komandohet e dirigjohet nga Beogradi. E mori gjysmën e territorit të Bosnës edhe e ndërtoi atje një shtet mbrenda shtetit të Bosnës, që është Republika Serbe e Bosnës. Edhe kjo republikë funksionon me ligjet të Bosnës, nuk funksionon me ligjet Serbisë. Me ligjet të Bosnës funksionon. Ama ata e kanë kontrollin e plot mbi Bosnën, edhe japin llogari Beogradit. Kurse funksionojnë me kushtetutë të Bosnës, me ligje vendore, por e kanë një shtet të tyrin, i cili e mban peng Bosnjën dhe Hercegovinë. Edhe ata e kontrollojnë politikën e këtij shtetit prej Beogradit, prej Serbisë. Edardan Sejdiu tha se kjo zajednica nuk është gjë tjetër përveç asaj që Serbia dal nga dal po kthehet sërish në Kosovë. Kjo është një entitet i cili ka buxhet të vetë, i cili ka ndërmarrje të vetat, i cili ka administratë të vetën, i cili ka pika doganore cilat e mbushin buxhetin e saj, pikat 131. Një entitet i tillë i cili na fillon në veri, por nuk përfundon aty. Vjen në Graçanic, vjen në komunën e Ferizajt dhe merr një pjesë të Ferizajt. Dhe krejt këte e financojnë me vetë dije, e ndihmojnë me vetë dije, dhe të themi që nuk mund të ndali, mund besoj që është vetë edhe një gënjeshtër e radhë, sikur se që kanë qenë këto gënjeshtrat e 15 viteve të fundit. Zajednica, apo asociacioni komunave të cilën e nënshkroj ky kryeministër, është një fakt hapi më i madh që e bën Serbia në hyrje përsëri në Kosovë. Pas takimit me Ferizajës, të cilëve i u kërkua të kundërshtojnë krijimin e asociacionit të komunave serbe, lëvizja vetëvendosje vendosi edhe një baner në rreth rrotullimin në dalje të qytetit në drejtim të shtimes, ku shkruhej Ferizaj nuk e pranon Zajednicën.